Shkuz në ruar, për shëndeti, kjo është edicioni I lajmeve orës 22 këtu në televizionin publik të Kosovës. Pothuajse që shumica partive të paktën deri më tani deklarativisht janë shprehur për mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Vetëvendosja, LDK, PDK e AK kanë thënë se nuk u frikësojnë zgjedhjeve të cilat sipas politologut Ramush Tahiri mund të mbahen më 28 shkurt të vitit të ardhshëm. Ndryshe këto subjekte deri më tash nuk kanë arritur të gjejnë konsensus për zgjedhjen e presidentit në mënyrë që të evitojnë zgjedhjet në këtë periudhë të pandemisë. U bë kohë prej kur Kryeministri Abdullah Hoti ka paralemruar tryezën politike me lider partish aty ku do të diskutohej emri një presidenti të ri apo data e zgjedhjeve të reja. Deri tash ky takim nuk u bë e përplasjet nga distanca për emrin e kreu të shtetit po vazhdojnë. I vetmi emër që partia zyrtarisht e ka nominuar për shef shteti është ish Kryeministri Ramush Haradinaj, derisa në PDK duan që emri presidentit të jeti tyre. Në LDK kanë përsëritur disa herë se marrëveshje për presidentin nuk kanë me asnjë parti, e nëse dështojnë të pajtohen të gjitha forcat për emrin konsensual, zgjedhjet janë të pashmangshme. LDK-ja ka një organizim të ndërfill në për degë dhe në për nëndegë, në për komuna, edhe kryetari Mustafa e ka bërë qartë që se nuk ka zgjedhje reale shumë shpejt, gjatë janarit, fillim, ne duhet përgatitemi ose përshqasim rreth drejt zgjedhjeve, sepse ato duhet përfundojnë më herët. Një që vendi mos të mbet pa president, sepse ushtrusja detyrës e ka një afat 6 mujor. Legjitimim qytetare pastaj zgjedhje të presidentit po kërkojnë në partinë më të madhe në opozitë vetëvendosje. Duhet një legislaturë e re ta zgjedh presidentin apo presidenten e re. Nuk mundet që kjo qeveri, e cila nuk I ka numrat as për funksionim bazik, të shkojë në një proces tjetër tepër të rëndësishëm për vendin, për shkak se kështu pastaj po krijohen krizë pas krize institucionale. Frik nga zgjedhjet thonë se nuk kanë as në PDK. Deputetja Blerta Deliu Kodra thot se nëse nuk e marrin në konsiderat emrin e PDK-s për president, atëherë janë të gatshëm për zgjedhje. Ne nuk na friksojnë asnjëherë zgjedhjet, pavarësisht se si subjekt politik jemi goditur me vendimin e gjykatës speciale dhe pavarësisht se figurat tona kryesore, lideri ynë zoti Veseni dhe presidenti tha që ndodhen në Hagë, si dhe figura tjera të rëndësishme të ushtrisë lirimtare të Kosovës, kjo asnjëherë nuk do të na pengoj nga një proces I ri zgjedhor. Por vot për asnjë kandidat tjetër pos për Ramush Haradinaj nuk je pa AK-ja. Smail Latifi nga kjo parti ka treguar se sa afër janë zgjedhjet nëse nuk merren vesh për presidentin. Unë mendoj që Ramush Haradinaj do zgjidhet president. Tash në qoftë se do të kemi një kandidatur tjetër, ne do të ulemi, do të bisedojmë brenda forumeve tona partijake dhe është e vështirë ndoshta që të gjendet edhe një personalitet tjetër ku alaonca mund të jetë votën dikujt tjetër për president. Zgjedhjet ishte të pashmangshme politologu Ramush Tahiri, madje ai ka përmendur edhe datën se kur mund të mbahen ato. Shkaku kryesor që Kosova do të shkon zgjedhje është mos mundësia e zgjedhjes së presidentit të Republikës, sepse nuk ka konsenzus që 80 deputet, që janë 2/3 të jenë në seancë për me bë kvorumin kur mohat mbledhja. Do të thonë 80 nuk mund bëhet, 61 për mos zgjedhje dhe mund bëhen, po 80 nuk bëhen. Nuk besoj që edhe pas zgjedhjeve, që unë llogaris që do të mohen me 28 shkurt, që do të ketë kvorum prej 80 deputetve. Kosova mund të qëndroj për 6 muaj me ushtrues detyre të presidentit, pozitë të cilën aktualisht po e ushtron kryetarja e kuvendit Vjosa Osmani. Rikthehet termi pejorativ shqiptarit të politikanët serb. Njohës të politikës kërkojnë maturi, pasi sipas tyre, Serbia sa herë ka tentuar të inskenojë ndonjë komplot ndaj Kosovës, ka përdorur këtë gjuhë. Provokimet e politikanëve serb lidhur me Kosovën vijojnë të jenë aktuale dhe mbi të gjitha të shpeshta. Me vendim të gjykatave në Serbi, termi shqiptari është indaluar sepse vlerësohet si politikisht I pasag dhe ofendues, nënçmues dhe fyen antarët e kombësisë shqiptare. Por, pavarësisht këtij vendimi, zyrtarët e lartë të shtetit të Serbisë vazhdojnë të përdorin për të nxitur urrëtitjen ndaj shqiptarëve. Ministri I punëve të brendshme I Serbisë, Aleksandar Vulin, sërish e ka përdorur termin pejorativ shqiptari gjatë një vizite në administratën koordinuese për Kosovën në Kurshumli, që gjendet në afërsi të kufirit me Kosovën. Dhe shqiptari I me ju besu,
Profesor Mirazim Krasnici thot se kjo retorike zyrtarve serb nuk është diçka e panjohur, por sipas Krasnicit është i habitshëm fakti se si nuk reagojnë institucionet e Kosovës. Mendoj që definitivisht ka nevojë për një iniciativë ligjore në kuvend që thjesht hartohet me një ligj që mbron vlerat e Kosovës, duke përfshirë, po thamë edhe marrjen e licencave për mediat lokale në Kosovë, cilat përdorin termin Kosova, Metohija, Shqiptar e tjera. Nënën tjetër, po thamë, do duhej që personave që përdorin terminologi të tillë të ndalohet për jetë hyrja në Kosovë. Pra, këtojnë disa mekanizma që Kosova do të shfrytëzojë, nuk ka shfrytëzuar deri sot, dhe për arsye se nuk i ka shfrytëzuar, ata kanë ardhur duke e rritë presionin. Ndërsa njohësi i çështjeve të sigurisë, Nureddin Ibishi, thotë se Serbia sahër ka tentuar të inskenoj ndonjë komplot ndaj Kosovës, ka përdorur këtë gjuhë. Partimësi kanë fyë dhe ngrohë shqiptarët me termine me teme ndryshme, sikur që kjo tash po kthehet në aktualitet shqiptari, edhe aspektin tjetër që provokojnë edhe me mundësi edhe të ndërmarjeve të ndryshme që janë fabrikime dhe isenime të këtyre autoriteteve serbe. Kjo shprehje mund të haset gati rregullisht në titujt e disa tabloideve të cilat janë të afërta me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe partinë e tij. Më herët, Këshilli Nacional i Komunitetit Shqiptar në Serbi ka paralajmëruar mundësinë e padis ndaj ministrit Vulin, pasi i njëjti edhe më herët u ishte referuar shqiptarve me termin shqiptari. Blerim Maçastena, këshilltar në kuvendin komunal të Podujevës, dhe Berat Maxhuni, që të dy nga fshati Dumosh, janë arrestuar nga policia serbe në kufirin Kosovë-Serbi në fshatin Miroc, pasi kishin humbur rrugën duke u futur në territorin e Serbisë. Sipas familjarëve, ata po mbahen në paraburgim në kurshumli të Serbisë. Arrestimin e dy qytetarëve të Kosovës nga policia serbe ka konfirmuar edhe policia kufitare e Kosovës. Ndërkohë, edhe vetë kryetari i komunës së Podujevës Shpetim Bulliçi ka kërkuar lirimin e të dy kosovarëve dhe njëkohësisht sqarimin e rrethanave të arrestimit të tyre. Policia serbe ka arrestuar dy qytetarë të Podujevës në kufirin Kosovë-Serbi në fshatin Mirovc, pasi të njëjtit e kishin humbur rrugën duke u futur në territorin e Serbisë. Të arrestuarit janë Blerim Maçastena, këshilltar në kuvendin komunal të Podujevës, dhe Berat Mexhuani, që të dy nga fshati Dumosh. Sipas familjarëve, ata po mbahen në paraburgim në kurshumli të Serbisë. Jemi në fshatin Mirovc të komunës së Podujevës. Autoritetet serbe mbrëm kanë arrestuar dy shqiptarë të fshatit Dumosh të Podujevës. Personat në fjalë kanë dalur për të shëtitur këtë, ndërkohë që kanë humbur udhën në vijën kufitare Kosovë-Serbi. Banorët e kësaj ane thonë se pas marrjes së informacioneve se kanë humbur rrugën dy qytetarë të Kosovës, ata bashkë me policinë kufitare të Kosovës kanë dalur në kërkim të tyre, por nuk kanë arritur të gjejnë. Tikun në orën 17 kemi dëgjuar alarmin e policisë, kemi dalë me dashok të luftës, kemi shkuar aty, kemi pyetur, thanë që janë humbë dy vetë, e kemi marrë numrin, kemi kontaktuar me ta, ata me siguri janë territor të Serbisë. Mas një kohë, që bënë nga telefoni, jemi dalë dhe mbitë kufinit, kemi thirë me amën me një batari, po së lemrun më tipë. Arrestimin e dy qytetarëve të Kosovës nga policia serbe ka konfirmuar dhe policia kufitare Kosovës. Daut Hoxha, zëdhënësi policisë, përmes postës elektronike, i tharë të kësë se pas pranimit të informacionit, se dje pas dite dy persona afër fshatit Mirovc, Merdar, mund të jenë qërentuar si pasojë e mjegullës dhe mund të kenë dalur në territorin serb, policia Kosovës ka ndërmarë veprime të menjëhershme dhe është interesuar duke kontaktuar edhe me palën tjetër në Kofi, dhe si pas tyre nuk mund të japin më shumë informacione për shkak të procedurave të mëtejme. Ndryshe, në këtë zonë kufitare në fshatin Mirovc të Podujevës, që nga përfundimi i luftës nuk ka tabela orientuese se jeni në kufirin me Republikën e Serbisë. Gjykata speciale ka caktuar konferencën e tretë të statusit në rastin e ish-prorit të UÇK-s Salim Mustafa. Data për mbajtjen e konferencës së tretë statutore është caktuar për 14 vjetor në orën 15. Mustafa është i arrestuar i parë nga specialja. Më 28 shtator ai nuk ishte pranuar të deklarohet për akuzat që lidhen me kinse krime lufte në Kosovë. Më 28 tetori ish-prori i UÇK-s është deklaruar i pafajshëm për katër akuzat e ngritura ndaj tij nga specialja. Po ashtu
23 nëntor, fakt gjykata ka vendosur që Mustafes t'i vazhdohet paraburgimi. Ndërkohë në Luginën e Preshevës vazhdon diskriminimi shqiptarëve me mosnjohje të diplomave nga Kosova. Kjo po ndikon edhe në largimin e të rinjeve nga kjo treg. Krahas kësaj problematike në këtë treg mbetet edhe fshirja shqiptarëve nga regjistri civil. Aulona Halimi jeton në fshatin Tupall të Medvegjes. Ajo ka përfunduar shkencat e kriminalistikës në njërin nga Universitetet e Kosovës, mirë po diploma e saj nuk njihet në Serbi. Por ajo vazhdon të jetë optimiste për një të ardhme më të mirë. Nuk ka as pak perspektiv në komunën e Medvegjës, sepse ende nuk na njihen diplomat, shumë pa punësi, nuk i kemi një jetë të cilën mund ta bëjmë këtu në komunën e Medvegjës. Por këtë ku kryesor është njohja e diplomave, ku shpresojmë që së shpejti do të na njihen, ku do të jemi të gjithë të punësuar në të gjitha profesionet tona, të cilat kemi filluar dhe i kemi përfunduar. Medvegja në mungesë të perspektivës dita ditës po zbrazet, nga aty po largohen pothuaj të gjithë. Dërsa shteti nuk investon për përmirësimin e kësaj gjendjeje. Këto troje janë të lëshuar gjithë, edhe shqiptar, edhe sërbët, edhe mullazërët, edhe gjithë kush jeton këtu. Këtu mas pari s'ka kush kujnë kuadrohet, mundet në komunë, në polici, edhe në disa shërbimet vogla. Për ndryshe, nuk ka asni subjekt ekonomik ku mundet njeri ju me u punësua. E kryetari vetëm shqiptari një bashkëtie lokale në Medveç, Sokol Halimi nga Tupalla, shprehën brengën e ti për fshirjen e shqiptarve nga regjistri civil. A i thotë se autoritetet lokale nuk po investojnë në pjesët rurale të banuara me shqiptarë. Në fshatin Tupall, në para vitit 2000, ka pas 1300 banorë, kurse tash besoj që një 600 deri në 700 kanë shlyer nga regjistri civil. Njëherë faqemi me probleme të mëdhaja, mas por, fix por, në gjitha fshatrat të rregullojnë rrugët, mërëmëtimet e dëmëhonë rjetit elektrikuar me dërtit e ndishtë në të rinjë sa vend është në gjenit mjerushme. Mungesa investimeve, diskriminimi dhe mbyllje perspektivës janë faktor që po ndikojnë në largimin e shqiptarve nga kjo zonë e cila dikur kishte mësa 10.000 banorë shqiptarë. Policia Kosovës ka njoftuar se ka konfiskuar mbi 50 kg marijuan gjatë një operacioni policor në Prishtinë. Si pas policisë, droga u kap derisa 3 persona ishin duke e shkëmbyrë ato. Aty thuhet se gjatë operacionit janë konfiskuar 3 vetura, 8 telefona celular dhe një sasi e parave. Në lidhje me rastin, janë bastisur 3 lokacione në viti edhe gjatë bastisës është gjetur dhe konfiskuar një arme gjatë me 2 tyta, 32 fishe kalibrit të ndryshum dhe 51.9 kg duhan. Me vendim të prokurorit kompetent, 3 personat e dyshuar janë dërguar në mbajtje për procedurat të mëtejme ligjore. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik njoftoi sot për 12 raste të vdekjeve dhe 462 raste të reja me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit. Po ashtu bëhet e ditur se janë shëruar edhe 536 persona. Edhe sot numri më i lartë i rasteve pozitive është nga komuna e Prishtinës, gjithsej 175 raste. Kryeministri Abdulla Hoti ka deklaruar se rreth 70% të prekurve me koronavirus tashmë janë shëruar. Hoti thotë se institucionet shëndetësore kanë bërë të pamunduran gjatë kësaj kohe. Hoti pashtu ka shkruar në Facebook se masat e qeverisë kanë ndikuar për 15% në uljen e numrit të rasteve pozitive. Ai ka folur edhe për vaksinën anti-Covid, duke sqaruar se Kosova është pjesë e koalicionit COVAX dhe se do të marrin vaksinë për 20% të popullsisë. Në anën tjetër, Ministri i Shëndetësisë është në kontakt me kompaninë prodhuese të vaksinës, si dhe po punojnë me vendet partnere për të kërkuar mbështetje direkte nga to. Instituti Kombëtar po punon në sigurimin e pajisjeve të nevojshme teknike për ruajtjen dhe shpërndarjen e vaksinës në të gjithë planin e vaksinimit duke vendosur me prioritet të moshuarit dhe qytetarët me smundje kronike krahas punëtorëve shëndetësor të cilët janë në ballë të kësaj betaje, ka shkruar ndër të tjera kryeministri Hoti. Edhe në Ministrinë e Shëndetësisë janë shprehur optimist se do të sigurojnë shpejt vaksinën anti-Covid. Zëdhënësi i kësaj ministrie, Faik Hoti, thotë se fillimi i vaksinimit do të varet nga alianca botërore e vaksinimit. Nga opozita nuk janë shumë optimist se Kosova do të sigurojë shpejt vaksinën. Të ndjekim një deklaratë të zëdhënësit Hoti. Përpjekjet janë që në muajt e parë të vitit 2020 sigurojnë këto vaksina dhe të mund të fillojë procesi vaksinimit.
Por kjo është çështje e cila është zhvillim e sipër, për shkak se siç e dini deri më tash vetëm një vaksinë është aprovuar për përdorim dhe ne nuk mund ta përcaktojmë dinamikën se sa shpejt do të ketë vaksina të tjera. Vazhdojmë edhe me një temë tjetër sociale, banorët e fshatit Graboci Poshtëm dhe ata të fshatrave Pomosëtin dhe Bardhi Mall të komunës së Fushë-Kosovës, ka vite që thonë se po ndihen të rrezikuar nga një operator ekonomik që ka hapur një gurt tyes në këtë zonë. Për këtë ata sot për të dytën herë kanë protestuar duke shprehur pakënaqësitë e tyre. Shtëpit, puset që vazhdimisht po detyrohen t'i hapin dhe ndotja e zhdukja e liçeneve janë disa nga hallet e banorëve të fshatit Graboc të Fushë-Kosovës. Për këtë, ata për të dytën herë kanë dalë për të protestuar ndaj një gurthyesi në këtë zonë I cili si pas tyre po I krijon këto probleme. Është çështja e ujit peshëm, është ndotja e ambientit, është edhe zhurma. Ne si lagje kemi zgjedhë me jetu në atë vend atje veç për shkak tyne. Tri gjonave që I kemi. Në qofë se qeveria e venit edhe kuvendi komunal, gjithësisht komune Fushë-Kosovës, vendosë që edhe këto tri asete kryesore që ne kemi të nëjë marrë atëherë, ne nuk kemë se të jetujmë më në këtë lagje. Madje thonë se edhe një pjesë e historisë në zonën ku po bëhen punimet, po rizikon të zhdukët. Aty fushëtëria ka shërbi. Në më me urnën, të fehmi ladrosi dhe në qilë ato istikome është vend historik. E na, për shamë, tash me shkatru në vend historik, është turpë. Si pas tyre, kompania nuk posedon leje. Komuna Fushë-Kosovës I ka jap një pëlqim që nuk ka bazë ligjore, do mund që nuk ka kalu për mes asamblesë komunale. Mana I Ministria Ambientit nuk e për mes ati pëlqimi I ka jap vetëm një drejt të vogël për me shqyrtu marrën e lejes, edhe kështu domon kjo operator po vazhdojnë këtu me operu, si kur I ka gjitha drejtat për me operu. Në përmjet telefonit zëdhënës I komunës e Fushë-Kosovës, Ali Topalli tha se kjo komunë nuk I ka dhënë leje kompanis, pasi kjo merret vetëm nga Ministria e Ambientit, por komuna I ka dhënë vetëm pëlqimin nga drejtoria shërbimeve publike për të pajisur kompanis. Shkuz në rrë, këtu e përfundojmë këtë edicion të lajmeve për të takuar sërish në orën 23. Mirëmbeqë.